Partia Demokratike i është drejtuar gjykatës kushtetuese për heqjen e mandatit të deputetit socialist Koço Kokdhima, edhe pse në 16 prill parlamenti me 68 vota e rrëzoi kërkesën e opozitës për t'ia dërguar gjykatës kushtetuese çështjen Kokdhima, Partia Demokratike ka vendosur të vëjë vetë në lëvizje këtë institucion. Në një njoftim për mediat, partia më e madhe e opozitës sqaron se i është drejtuar gjykatës kushtetuese për të kundërshtuar vendimin e parlamentit për rastin e Koço Kokdhimës dhe heqjen e mandatit të deputetit socialist, pasi ka shkelur kushtetutën duke përfituar fonde publike nëpërmjet kompanisë Abisnet. Sipas opozitës, kuvendi ishte i detyruar të respektonte kushtetutën dhe ta dërgonte çështjen e Koço Kokdhimës në gjykat, pasi marrja në mbrojtje e miqve të kryeministrit po shndrohet në një precedent të rrezikshëm për demokracinë në vend. Partia Demokratike në kërkesën e saj drejtuar gjykatës kushtetuese i referohet edhe presidentit të krijuar me deputetin Ilir Beqa, i cili i hoq mandati për të njëjtën arsye, pasi kishte përfituar fonde publike gjatë kohës që ishte antar i parlamentit. Por aso kohë, siç parashikon kushtetuta, gjykata u vënë në lëvizje vetëm pas miratimit nga ana e parlamentit dhe nuk dihet nëse do ta pranojë kërkesën e Partisë Demokratike për Koço Kokdhimën, ku shumica e deputetëve e kanë rrëzuar në seancë plenare.